Kreu i vëmërë dhe pëmënes Ristian Mickoski u kthye nga pushimet, madje me një deklaratë të fort. Largohet nga politika nëse ndonjë deputet i partisë së tij voton për ndryshimet kushtetuese për futjen e bullgarëve. I zato vëmërë dhe pëmënes tuka i se sportistavuashi, ke provoqi da se sportistavua në ovoj proces, kade shto edinstvenata cele asimilacija na makedonskiot narod, odnosno bugarizacija, ne je to evropeizacija. I zato sega je prvi odbranik, a to je nepromenljivost na ustavot. Iako, od vlasta ke provoždat so pritisociti su izjavite imalo pratenici od rakovostvoto i taka natamo i taka natamo. Nema takvi. Evo, jas tuka sakam da zatvoram ta tema. Po cena na mojata profesionalna i politička karijera, takvi luge nema. Jas garantiram. Така што сакате да кажете ако гласа некој ќе се замине? Да, ќе се замине. Да, ќе се замине. Ќе ја напуштам политиката и никогаш повеќе нема да се занимавам со политиката, ако јас додека сум председател под овие услови биде променет уставот. Мицкоски паралемрој се прај несор до да одваждојн консултимет ме партнерите коалиционит рет референдумит пер пропозими францез, че ма паста дилет ме чендрим парфумтар. Каков ќе биде предлогот на ВМРО да помане, дали ќе одиме со 150.000 подписи, дали ќе одиме со пратениците и мајки предвид дека еве континуирано се и од оние владини инсталации во опозицијата самата власт притисок дека еве не имало пратеници вакви или такви или некои се двоумело, од друга страна не сакаме да ги изложуваме до толку граѓаните пред ова хибридна би рекол и режимска власт, па можеби ќе се одлучиме да одиме и со 44 пратеници од пратеничката група предводена од ВМРО да помане да го поднесеме тој референдум. Ќе видиме. Реагуан нга ЛСДМ-ја. Антиевропјани Мицкоски мунт јап дорејќе ме њер, тон социјалдемократот. Ристијан Мицкоски të mos pres mund të ngrihet e japdorheqje dhe ta lër politikën, kanë dështuar të gjitha përpjekjet e tij për ta bllokuar dhe destabilizuar shtetin. Mickoski, i cili është veçpallur si politikan anti-BE-s, konfirmoi edhe një herë se referendumi që e paralajmëroi dhe për të cilin nuk e di as formatin dhe as pyetjen, është vetëm për përdorim brenda partiak dhe personal. Kërkesat e Mickoskit për referendum kundër gjuhës maqedonase pasuan pasi u fundosën të gjitha përpjekjet për ta bllokuar vendin të ardhmën evropiane me skenare të përgjakshëm për destabilizim dhe shkaktimin e konfliktit etnik. Kreu VMRO DPMNE-s komentoi edhe hapjen e qendrave kulturore bullgare me emra kontroverz të historisë bullgare, gjë për të cilën tha se provokime do të ketë për shkak se Bullgaria është në prag të zgjedhjeve, ndërsa në vendin ton nuk ka se kush t'i ndaloj.